Luizi nuk u përmbajt dot në dhomën luksoze, dalin pamje nga nata e nxehtë e tij me Kiarën. Luizi dhe Kiara, dy banorët e Big Brother VIP Albania, mbrëm kanë kaluar një natë të zakonshme. Kiara i ka kërkuar vëllait të madh që ajo dhe Luizi të kërkojnë dubël. Kiara i ka kërkuar vëllait të madh që ajo dhe Luizi të kalojnë disa ditë vetëm në një dhomë. Mbrëmin e dieshme Arbana i ka zbuluar surprizën Kiarës për Luizin duke ndar pamje nga dhoma ku çifti deri të martën do të qëndrojnë bashkë. Luizi u lumturua nga kjo surprizë e Kiarës e madje shpreu dëshirën që të shkojnë aty para se të mbaronte Prime-i. E vetmi ankesë Luizit ishte fakti se në dhomë ka kamera, çdo gjë do ta frenojnë çiftin të kalojë momente intime. Megjithatë, mbeten për t'u parë çdo të ndodh me të dy deri të martën brenda në dhomë.